Tërmeti i 26 nëntorit nuk do të fshihet let nga memoria shqiptarve, për jetimi dhimshëm që drodhi zemra tona në ato orë të para të mëngjesit. Mjeku Jusuf Balliu, me mbi 30 vite eksperiencë, ndodhej në shërbim në qendrën shëndetësore të Fushkrujës, kur nisen lëkundjet e forta të tërmetit dhe ka pritur të parët të plagosur. Pa kaluar 10 minuta, tregon ai, nisën të paraqiteshin qytetarë të gjakosur me dëmtime nga më të ndryshmet. Tonë këmë qenë shërbim atë natë, ishte një përjetim i jashtëzakonshëm, po ta quaj, sepse unë kam një farmoshe dhe nuk kisha kalu në herë tërmet të tillë. Si nga ana njerëzore, si nga ana shëndetësore, ishte një tmerr i vërtet. Pasi pushoi tërmeti, po në rreth 10 minutash, nuk ka zgjat më, kanë filluar të vinë urgjenca nga më të ndryshmet, të gjakos me dëmtime në kokë dhe në trup, por kena pas edhe rase me fraktura, si dhe mos këndëve, për cilët i dhe ndime e parë këto dhe jenë dërgu në spitalin e traumës, ato si kështë në dëmtime traumatike me thyri me kështu, të tjerë që janë mjeku, por një panik i papa. Lukundjet e forta ndërpren dhe energjin elektrike, ndërsa të dëmtuarit ishin nga moshat të ndryshme. Nuk e haron momentin kur mësoj për tragedin që kishe prekur thumanën më së shumti. Moshat të ndryshme, ato ishin të ndryshme të dilnin, dhe më thonë, atë e rësirë, sepse të hikën drita, rasistemi, edhe me një herë, kur parë se situata po pesoj, ka marë drejtorin, që të përfërsoj shërbimi, se në tre vetë ishin, një mjekë dhe dy infermier, njëri hiku me ambulancë shoqërues dhe gjelëm vetëm unë dhe infermieria e shërbimit dhe drejtori ka ardhur ato dhe me minuta kanë ardhur gjithë personeli këtu dhe janë shërbyer në mënyrë më cilësore të gjithë rastet. Fillon edhe ndajmet për thumanën, edhe ajo na shkaktoi një traditje më të madhe, se fillimisht morën vesh për thumanën. E kuptoa, pastaj kur filluan e erdhën dritat edhe ashtu që me durrës e me këta që u shtot me rrë. Për mjeku Jusuf Balliu, këtë tërmet ishte një tërmet i vërtet që nuk do të haroj asë një herë. Dhe asë një herë nuk kam përjetu tërmet të tijlë dhe asë më se përjetosha asë unë dhe asë një në Shqipëria në botë një situatë ati. Asë jenë merë i vërtet. Në tërmet të ndodhin, dhe kanë radhe dhe bimë, por edhe du të lenë me harë. Ashtë pak e shti me harë atë lojë tërmeti. Dëmtimet më të shumta që pritën mjekët në Fushkruj ishin frakturat e këmbëve, pasi nga nxitimi për të dalë jashtë, shumë qytetarë janë rrëzuar nga shkallët.